Das ist meine Bruder, das ist meine Mutter. Opa, Milaim, non es wie zu Mutter.
Jojnë non, jo! Pa tjetë e nanë Gjermani non, non e si thunë mu tel me më non, jo non, jo! Ali, ali, është pa mi dhe më qyre dhe në fash, se mes me më qyre, me më thunë non! Jo, bre, në basë, po basë! Po shumë bre që një pjauk i ke morti për në rrëmë, po kje valoj të këtë gajeri. U kalavesh, po kjo nuk o gryam, u kalavesh. Ja, qika gos, tonë e kjo. U kalavesh, qika grus të ema e moshme, u kalavesh. Po kjo mesa grus, u kalavesh. U pas të jam mos me nëmënë në kjë gruna. Valo bre kalavesh, gru e ema është me vjetë goti së nëmëna. Vish, nuk o si nëmëna shë kërdak, ajo është e maj me kalavesh. Po, erojnë dhe përdua. Po, kërëve. Po, do me dhonë që e lasove i ka kërëve është një plaka, përde. Zica, sabata baj. Falem kështë të qyrë raftat, pletë mu. Po, qështë të ti po e qyrë raftat, ta një përthojnë gjinja. Shoqja, kospe që t'ke gru, ose si për der gruja shoqës, si qërë t'i qyre rafta t'a nekne, po ma bashirë në lo. Ja, ja. Me, që, mërë për tham kërpën, mërë kërpën edhe hec, shpec, shpec, ka ki me morë, kesh ka ki me morë fotin kërpë, më s'ka bo me morë nëse t'i përse për kërëta ja. Ja, ja, di. Që, ja, ja. Se bre ashtë me maltretonë grunë, pa, di që dhe kjo i ka drejta të veta? Po mërë shkje nga tronë e fqyrë pun tua, e më superzifor që më shka banë burë e grunë, mes burrit edhe gruës, ki shka lip t'i shkeko. Po vëlla është dikush do t'më t'kallzu? Këqyre mërë shkohën të fuatë. Këqyre mërë shqoqë demokratit, me i kallzu kje shkjek, shka o e drejta e gruës. E, di për t'i shkjek që pasha zëtin e dëmë krejt katoni kjeshin me mundhën, o shqoqa shka e narit gruën, kosh nuk e narit. Po që dhe mirë bile, se burri nuk u dzami për ti të gruzve. E, di bre shkjek që pasha zëti në lëmë, se s'kam nevoj me t'kallëzu, po ma si ro lafi që të përfullëm. Oko në smut, një 5 ditë su në quhesh dhe gordash, ja. Qu bre shkate doktori, vëllohi veti këm thonë, shkate doktori, ja. Thash se veti a bajqorën, veti këm do kom, veti këm qitë qojnë, ja. Vesh thash më stjek ma shumë se 6 ditë ma jek. E pas ke bonomi. Që shka për tham, ti shkeko. Mësë më besë është mu që ku në qura, kalëzoj qura, kalëzoj qura, kejtë fillë për 5 e kjesë të më besuë. Ja, po, unë i kom të në drejtat. E, i kom të në drejtat si grue, bili kom drejt me zgjedhë vetë, shka du me bo për qef për drejt. Kalëzoj qura. Të shë, ja, 2-3 herë jemi ullë bashkë, këna pi qaj, bili ma ka dhonë digetronin e televizorit mi majtë në dërë. Ha, qura, edhe një djallë më kalohë mi janë gjitë e aminë vetë. Ha, se i kena 7 djemë, i kena njotë, ashtë tjenet janë qëtë. Po, ta që sa i thuj drejta grave? Po, për Bajram edhe për sene tre, na dalim bashkë e unë i zgjedi shka kena me ble për shpejt. Hetë, qura, se s'kim se është kje, kesh kam i kalëzu që shina të e quna, qura, mledhe shaki me mledhe, flash për kryve të japë që bon vakije nuk bryjnë. Ja, po, pa E ti, unë falë se e përdu me dhe vetën, a je martunit ti? Jo, nuk jam. Pashë, zëti nuk je martunit. Pashë, zëti njo. Po i te konë që na bre qik bre, këtë durë, mës mi alo kom dikuj. Qire një herë, 100 euro i dhash, edhe grinin edhe frizun, unë janë shumë e klaqne. Ha, bre, ka dhëm drejt, a po dhëm nga si mister, ha? He, shaki vre jo ka që nuk pëtri ka diqysh, shaki? Grum ku vesh e lek antiflom moj grum, se atje ku kena me shku atje fi në raki i gru. Që po dala po normal, që kena që atje ku kena me shku mi besuvit i në ripjetë raki ati ki vesh, je lek antiflom ku në raki sa? Ku vesh grum ku vesh e lek antiflom se... Atje ku fi në raki, dihën njerëzit, e dzirën e vullet, e po më dhok nëj frumë, nëj ka pa hiri, ma mirë me e lek. Ti ki vesh je lek e une që nuk ku më vesh? Shka? Fa je leka? A di që morë dhe morë fa je leka ti? Jo, une kësi je lek i kam, po si tomi në anti flumë jo. Hajnë me gru, se nisa, je lek, kë je leka i joti, nisa. E, ne. Po, hajtë e sa la i gjonë, se më shërë asë jam të ndrit. Bukurin e marë në mëte. Abo, kërë të shku me këtu? Për djoll jem i nga të dorë me një venë nga të shku. E ona nuk jemi thërë të atë ja? Jo, për djoll jem se i nga të shku me në nëntone me frit vitin e ri.
E ole, ku me mërini që e ria, vetë me të këtu, ha? Shumë i me djoni jam, shumë i mas qoj, mas qoj, se fat një nona të qoj, e la ja qonë mi një herë, po shumë, një që njerë i ka dhëmë, po shmin ka ngota, shumë i mas qoj. Shumë i me të mënon. Se, ku po shkon? Po shkon banjo me kojtë. Që banjo me kojtë. E dio në shka disponimet. Bombice, si ta shesh mirë të elë qënë mas bombice. Ta se disponoj djollin të mëne. Koko, mi që nërë i lohë për që së mu shmin kota? Ajde, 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 Pjetë mu se vo mara kod, ti ta si shkuj do i loqë që ki mu shnu është minjerë. Po thëm do i loqë që ti shkru në tash mu s'ki gojnë. Sovjet i kom? Sovjet i ki për vit. Në homë se ti doj, nëm dhejt. Nëm dhejt? O djollë, po kjo kur që u vresh paska kuj plesh një se ka u plok. A i s'po ta mërmenja doktor që ti shka dit në i bona i sen që i një mënë se përshë s'po mënë. Valdoj për djon, qka me thot me një fjon me thot i ka orë vakti me dik. Kur gjë për dhe t'mu ki, kur gjë heq? Kur gjë për dhe t'mi i? Doktor, a pas kur që nuk oma. Jo bre, hodo, i eftov pa, mi që eftov? A mi që eftov, ne kur gjë s'kom që të stana. Që bre, hodo, s'ka disë me pas ma shumë? Kisha pas qef, mi pas siden. Siden, e pse hodo? I ku mlin televizor që pëthojnë ata që e kanë siden rënojnë mas pak tje dhe vet vijet. A shpurva dhe edha? Se e ke borët? Kësh me be e ke borët? Po që shku shpëtia ura? E po të rasi që plak pa shazotin ti mërën që në rejoto këtu me të brojta. Mune be e ke borët ti... Po sa djena ora kam i kalëzut që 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 i shumplak ta eki i kalëzut që i kalëzut që i kalëzut që i kalëzut që i pëndëroj kujtë e babja hit i shumplak që pishtu i tje që babi zedi po pritë se që ketë ka uqi me tena po të mu shkjura baba në jo që i në god që pishtu i këtë qire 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 Pazë të e në kena me blejë që i shka për sene të rejë. Bravo! Që unë e po folë, që unë e po folë. Jo, që ti që tu? Që ti që tu ta shok? Po ti për bajat që shikë i zanat. Jo, qire, që të pare, për shkoj për të blejë a vish pulës, për të klasëm të agër, vish pulës pole. O shku kërdan, për tja s'ki një për gripin e pula. Pa ti që ti me agëm ishin e pula, mund është me desë, ej. Atë kur thobëm që ne që të neshke s'pot gjeshka, se që ka që e trusa të neshkit nuk ki. Që në bagojnë se... Për lene me të falime, për e di shka o gripin pula, ti më kanë zërë për shka o gripin pula, va. Bash për gripin, le për qëtu. Bash për gripin e pula, më pësap. Ata këtë për tutë me gripit pula, kërë për shpiglen iq. Ka me bishi pula, më këtë dhe për veqin bim. Na shkojna e borëm, edhe se lirë me, me qëto, për 3 vjetë borëm me ongërë bish pule, me ej. Po se go këtë kërdojë, se kësar folë, pa lidhe folë. I barëmi, o dhe me i barëmi, shte 50 euro, e shkojna glina piva, pia, mi klasë me për vitëria. No, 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 gjej 50 euro piva, ku nuk la dalin me ble për sada qera, ku une do ashtë ta gjishka me ble. Po mire ki, valla, mire ki, po kështë kërdojë, s'pë për në kuqa parës për për shpijit. Ska për gjush, mu për! Për përra, se s'mrat një parës për për shpijit. Për të rasi, shë për për qërë. Mire ka djali. Shku kur dhe bëllbara për ty to kë koni t'u dhe e t'i shpi pa shku në social ku bërë djallë. E hodë, shka kime, pa visuni jam këtë punë, këtë kësë pa punë. Qitë palë të shtije. Plët ka pa punë kanë betë, ure gjithë ditër, po gaj, po lipi punë, vla, nuk ka punë, që me bërë, me bitë vetëna. Qishpa nuk ka punë, me dash ka punë.
Po ti duesh me dalje me lypu, lyp tu nuk ka, lyp aty nuk ka, lyp aty nuk ka. E në fund fundit kur me pa kërkut shko vlavjavi qeveri, puno di shka. E ho dhe, e ho. Që të dera ka po këqyri ku shosh. Dera, dera, ku shka do dhe dhe? Po, opa, ka dal base e pebe. Qërë kërë për kurvarë që të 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 Çuqësh kar kar kike. Oh, ajde, bujte. A ber shuvelën? Shuaj atë. A duhet të shtu hoje? Jo, po të kar dena këtu hoje hoje. Ulu ulu. Hoje hoje të. A bujte vllaj. Shtu, mos shtu, çapo. Ja ja, po, a bujte. Po, ka dal po i keni bërë një 50 euro për shtrull. Kush vaj ju ka bërë gjuve 50 euro? Jo, jo i keni bërë, që këtu po shkru fakturën e. O ti, e, o ti. Po shkru, po di për nësje vjell mi rrime, në sargjit mi rrime i që. Po shkru gabim këtu? Da vjell mi rrime o keqë. Po shkone a i gore pjo thomë, se pasha zot një arfut i rrime në terjo lo. Ja, ku shosh taj birë, në ne ma që nga këput rrime në ta. Por i jam zonën. Oj, non, se po shar, t'ja këtë që s'du t'me shar, po do t'me bo bim, bim, bim t'yre! Se ma që dhe unë e vetë, kur thot që duhet me bo bim, e bim, po me këta duhet shumë që shtu më folë se nuk kanë rrëm e nuk ju përcel faksi. Po që shmë rëllosh vesh një birë të pi, atë një soborës kina hinjej dhe ketë me fojnë tana, dhe shajtë shkëllë avë mërë një fojnë dhe, se vjen molli, vjen vitiri, shqitët molli, që tash erë vitiri, shkoj molli, kretë erë dhe fajtë gjitë dhe mërën, me mallë, me pore, me shkapatë, me shpija. A një vëllohë si për ty, si për mu, edhe mu ma kanë marrë shpijen. Qush marrë vëllohë? Rënja me qera si për ty. Ku qush marrë vëllohë, po mon qështo, qush po mon ka qetë me net, ej, po mon me net ka qetë. Unë gjumin s'po mu me po gjumë. Vëllohë, unë e gjumin më të bo si bebe natën, po flej. Po qush marrë vëllohë gjumin si bebe, qush? Se vëllavit ka thënë qysh si bebe. Një sartë po flej, një sartë po qona po kaj. Te e kam një qëllë. A bre, no, shanki, mrena së të mlonë, dirë që pëmë bënë ti mrej. Ja së pëmë levenë, ku si të mlonë? Qëllë me shku mua, shku me qëllë. Qëllë, nej, qëllë, nej. Qëllë, adhe që tu ja qëllë, hajde. Shanki, mëj blokë që të mlonë në venë kënë. Qëllë për atje, qëllë për këtujtë. Rahan që të mlonë, nejtë. Qëllë e shko është mirë me shku që atje ku shkojnë me 4 vetë nga kishe kur talisa dhe njeve dhe vetën. Po qëllë me se zaullë. Ja, shkasë për jetë tjua ma kishë bleshni. Me të nëmë dhe gruja mosa ma keshë rënë të ka bënë rënë. Eh, me redhiri bes me të nëmë gruja ti dush mi bo dhe dhe tyra të burra u që i ki harru bukur moti pa i bo. A more vesh? Po qau për thëm, leve të venin. O shanë zotin njerë që kam, po inje. Po shka kibre që i për për të të ogjës, po i burë matë mirë se ogjën të ndy njomë rësë në gjonë. Mund është me thonë njeri matë mirë, se për burë e di unë e vetë ashtë i mirë e jo. O gjak e vetë iqë. Ja, ja po, për me flejtë vetë mu se ra gjumi, këta prunin që të di. A vre ogjë, shka ki. Që i shbërë shka ki, jam mërzesh që më vanlojnë, kështë të kujtun tash. Me do në shirë, me ta morë dhe një grumë, me t'i bo dy gëna me bo. La ilo, shka për t'vynë dy gëra, po është vetin pleshni. Në gjemë vallaj e unë qëtë ka të shka për vynë dy gëra, po qështë. Që kjo në t'menon që jam t'a ja gruja në shirë, e ajo në t'menon që jam t'a kjo gruja në karton. E unë e qkoj që ati nërdorë dhe t'ja rohë si gjumë t'knosna. Qërë sinë? Që kjo është lista e kantorëve për vitin e ri gëzuar 2006 të Labia. I ki me rëmë. Lutna, ki kujdes, kush po him? Kush ki të bëj me kantorë, ma të njoftën të stradës. Tu kre dylla jene? Aj, ta është disa ylla, disa hana. Uvo. Edhe i ki me list i për cilë me shku gjerimin rejtë. Qërë është kam bënë, ta është 50 vjetë, sinonë më ditë ka një mu. Po e ditë. Te, për Labinu në bëj gjithë shka. Ti bëdhe veç i kantorë në i vorës kështi. A po, qashtu, qashtu. E, une, këtu jo miza, po asë këfërë e s'dalo me hi më nërvëzu. E kërë nërvëzuat sinoni, më nuk o sinoni, po tsunami, e thujnë. Ti, lejt dothë. Kërru, ma hi e ke një gollje. Hajde, kallë mjerë. Hajde, hajde shimë. Hajde. Zio, zio, pregatit të ti, pregatit të më mësusin. Okej. Okay. Hoppa!
Vazhdo, ushtro kallën, nis ka problem. Okej, s'ka problem. Ku je gjan, homo e gjan, o ku je gjan, gjan, homo e gjan. Pa, na vish pak në qusin, ja dojan, vish ka dole pak në qusin. Ka dole, mu së në dzesh, ki nevoja së mu në dzesh, se tani a që ftohë është bost, akull bost. A të që këtu në qusin. A të regoj ti në qusin, qa e që bost, sikur djeli që sil 30 herë ma shpejt. Se sa që silën që tash? S'kam lidhe dhe të rëmësus. Ti s'ki lidhe fush, në që ka pak, me na pak, mos më trullau. Po s'kam lidhe, kam njështë matematik, qa me... Ti gjohë mësusin, mu pasi 30 hecë është në ma shpejt, na e këshu marë mësusin, s'do ti të rogën e këshu marë mësusin, a ti pra që bukur. Opa, maçada, maçada, opa, qpresa, maçada, minrama, minrama, urimi vitiri, falimi dirit, së më falimi. Urimi, urime. Kus ma ka piso kon? Unë e piva, po ka përbol qatë e... Ka, as, po ki të kam që to, ketë mi këni sti hunë që to mi këni bo. Mirë s'prisë, mirë s'to, hajë pregatiti me mësusin për vitin e ri? Po? Hajë me mësusin du me të abone një pypy? Pytje. Një pytje të bukër, më të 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 kullë. Ok. Hajë me mësusin kështo. A ta posta të sinoni që ke poshtë sinoni? Qa njëri që aty poshta po? Po, e pa sinoni? Po, e pa. A ta që ti mësusin, pse e sinoni shkan me biciklet në furë? Se e fuz djerë, se se lu të krytë, isë, veç fuatë së të parashal. A i shkon me biciklet, fuz me blikë përgë, a të pra që bukër. Një piti shumë e thjesht, po ty, s'po ta, s'po ta. Jo që s'po mandin, po. S'po ta rëgë me dhjuë, që e që bukër. A, zërë të kësë po shkojna me variante, ne? Variante të dytë, fuz që se dhe, ne atë dhe, s'ko filozofia dhe. Mi shkojna me variante tjetër. Hajde ti me mësusit me në pacit e laburuva në kokën time emni shpresa qka do tëtë në gjuhën Tajikistane. Hajt? Në gjuhën? Gjuhën Tajikistane, qa do me thonë emni shpresa? Shpresa? Ku? Qa? Ma zdi, ma ka duha të shpresa, ma në zdi. Zdi, zdi në fusë. Emni shpresa, gjuhën Tajikistane do me thonë bojleri qpuar, e të pra që bukur! Ja me boj, shala u dhe hajrit, është... Ski qa me bo. Ishalla, besa syrë, syrë besa gjithë natën, një për me qatë me të farandra, shpali dhe dyqysh, e pasha dyqysh arifin, gjallin tënë, ishuj kalit bardhë, kur qëva pikazoj gruzë, sa ba, tha, shu, i tha, së të okro, la, mëse për men. Po, thash, valla, e s'kam qa me bo, thash, pa, shku, thash, quve, shu, bërë në gatë, e s'kam kjallë s'kra hongër. Thash, qu, shkujnë, e thash, se është puna për me ardhë. Po, i qëllë është për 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 këtë farjë dhe në ime ty për më për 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 ka dalë syllë, do të me marrë vetën pak ma me të mirë, ma me ka dalë. O, që a zemi këmë thonë, në lëdi olijeme, më shko, se e gjojmë na i punë tjetër e barë dëqyre ka përsenë, bëj ka metë që kjo është pi pak, se po do të me punu diqka e, po do të njeri mu boj dare. U dhe njësë për diçka derket, diçka tjetër. Për i shkon mirë, mun pas ngu muë, mja qitë një halve. Për halve, që atë zimë nga kaj kazan, halve për zi më burë. 50 kila milë për nga shkojnë dhe ja, veç për halve. Për që atë me bo, le halve, për që atë zimë teja, veç malbara për i pina. Falaj, bre, syrë, kur për ke malbara, gjushtë kur s'për kemi gram ka qak, qka me bo. Po, po dhe kjo rria jem. Bu, do më tërë, kërë i topi do në dhezën jo, dhezën, ha, më shpullë, më shumë rëzit, dhezën. Dhezën, më shumë. Ski nevojë më remelio dhe vetën, Allah hire, me... Qështë ka shku zoti, o syllë, badi hava, valoj, më nërë, qështë të ashtë të badi hava, qështë ka shkruhe? Dikur apet paqi. Po, që zimë, po, bre, po, dëqysh rëzik, bre, bure, dëqysh me konë që i pagujnë edhe për rëzikët, dëqysh me... Jo, rëzik balë, valoj, rëzik balë, në për veti që dina qysh po mundët munisa soj u dhe. Thash ma mirë bele i shko me shku be një rak me punu e? Një rak, he? Vëllohaj, po ma mirë e kish pas. Po një rak lullet drita që a zemë, bët ati me mujt me shku bele me rrëdhe pare edhe rëzik, ati këtë musliman. Nuk ka, që atë... Me hjek nuk hjek edhe që gjumë bu me dikosh ratuat me herë, pës po bët ashtë... O këtu edhe ma shtirë pe ka në burë, dhe për zxalli diqysh. Ishala shkan mirë, ishala këthejet mirë. Rem, këshëra bari i gati që atu e, po të presëm me nasi tu e të njësët e dhaj se veç jetë e nëmë. O te që zemë... Shalë ashtu dhe hajret që me po. Kanë thonë plesht për para i darja e që njëri në dertë unë mikot. Po t'yve, më bëdë mjeri. E tash unë mikot dënë me metë lullë
Kam i bozit i armikut vrenshëm që... Jo, valla, kje rëzekshëm. ...spo këshyr kur fare, heq. I rëzekshëm është. Ane, a me lyp halalin, a... O, halalin o burr, e kena në gjizun kaset, në veç e alëshojn ashtu sa herët nisët. Ane, ane, yes. Ane, për hajri shala, që me... Arif, djallë jam, më bashkanë? Bashkoj ka dalë jam. Arif, qërë djallë jam, mos i merë që ta hesh me veti. Mos i merë këtë taksirat me veti. Nuk bërë në këta përshëllë. Po, na, bile që ta të kushin, hesh mos i merë bërë? Hesh mos i merë së ta. Allah, e zbërë. Së përboj ka o qazim. Zbërë. Ani. U dha orit, Arif. Isha Allah vende asit fituin. Amin, dungë goja. Qitë fili kosh pëndu këtë pak të malë e paske, po? Ja, ja, taman është, taman. Ja, falim një. Isha Allah fitojnë mësafirt. Qyrë mërë mësafirt të laf, goja, qyrë mësafirt? Jo, me fakt. Vende asit, djallem, naj penala, naj diska kry pun, djallem, hajt. U, mi më nërë, ma shkët zënë. Yes. Si, vërë burë, ja. Vërë fort. A je mirë? Mirë për mirë. E, dagnose. A, mirë për mund ti. Mirë për mund. Goja, falemirë. A, bëmë bre mazit në shtakiva këtë do. A, bëmë bre vesh pakat kongën. Do t'a pres, do t'a pres. Jo, jo, e është. Do t'a tres, do t'a tres. Jo, do t'a tres. Do t'a tres kotilën, veç për arvanitën. A, ku menu do t'a pres. Jo, jo, jo. Një varë gjarroj e ka shrubit kongë. Do t'a pres, do t'a pres. Kaj tjetër sanë tisa e s'pres. A, ani zënë, ani, da e rëmije. Urime. Këmë Roma. Lugjerimi? Po, kam vidu lugjerimi, ka dole. Ka dole. Vaj, iku se i kam shumë ta. Iku. U mërdhiva, dhe unë mërdhiva, vesh një t'i desh në mërdhiva. Fta, pa shka, ka dole. Ka dole, vesh po hini, Urime vitiri, bre, si nana t'i shka. Urime vitiri. Po, cili vitiri? Cili vitiri? Cili dush? Cili dush? 2007 që. Hej, a kemë rënë listë kjo? Hej! Pritë me! Këtë herë do të bisedoj me një investitor që ka investuar në një biznes shumë të rallë në Kosovë, gati-gati që kjo biznes edhe nuk ekziston në Kosovë si biznes. Pra fjalla është për një bibliotekë private. Përshëndetje, unë jam gazetar për ekonomi dhe më interesën sa ishin investimet tuaja, si shkon puna dhe a ka interesim për biznesin tuaj? Faleminderit, faleminderit për së pari u përshëndes për ardhin e juaj këtu. Unë kam investuar një biznes që është me plot mend, është një investitim të cili ka shumë sukses, do shta kini dëgjuar apo jo nuk e di, kemi investuar këtu dikun deri 40.000 euro, jo në dikun një 5-60.000 libra, numri i lezuzve është shumë i madhe, dita ditës po rritët që kolege, a është ashtu, nëse nuk besën që edhe kolege mundet mi ju të regu, këtu është një euro orë qmimi për një orë këtë lezan, ka ashtë shumë, sa që i shtash na jena duke me nduar halën e sporteve, jemi duke bisedime si për, jemi dojna me marrë dhe me hap edhe ata, sepse është... Apsina, këto është e madhe. Ledzus, po, po, po për neve është shumë e vogël, sepse numri është shumë i madhe. E aty ne, sa që, edhe disa klube sportive, si kur basketi, futbol e këto, kam filluar të gjeldozojnë, po një herit edhe të ankohen për mos shkuarjen e publikut aty, se njështë po vinë këto atje, mas në po kanë publik. Një herit edhe në treg. Treg të na, dhjetë që shbo tregu, kur është ditë pazari. Ja ka nisë edhe trektarët pa ankohën, për thonë, jo, qysh po vinë këta të ju, ka me lezut e nësë po vinë me ble. Po të lutë nga kjo është biznes, unë këta kemi ja për me fitu, jo për diçka, po fajmë dire shumë, jemi shumë të knashën, edhe besojmë që shpejti do të marrë me disa sala shumë të maja kështot. Dhe hëmë pritën investime edhe matë mbaja. Klutna, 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 pa tjetër. Ju faleminderit shumë për faleminderit, faleminderit edhe për juve. Ju përshëndes. Ju faleminderit gjithashtu. Besojmë se do të vizitojmë prapë dhe ju uroj suksese. Ju faleminderit shumë, faleminderit gjithashtu. Faleminderit. Mbaj shef që po të përzin apo nuk është puna eme, po mu do ka atë njeva të thonë që po kena punë? O, gjyri që shë janë këtu të nga, si të njën, që ta është njerë që i valaj filoni pas ka punë shumë, këshirë që akon mu bo, se të njerë të rjetat o zotit i saj qelit? Po e diti mërë si asë rrymen, asë ujin, asë sanë s'ki paguë, 2 euro i kifi të në... Po, zotit, po që ka lidhe 2 euro, 3 euro për mu, se është ajo me rëndësi, ko që. Si qërë që shenë shqiptartë? Shqiptartë janë, me po t'i kush me qelë, një qenef, ata shkojnë me një qenef një 30 tjerë. Po kështu pasi ngul bileone, ne të ngulin edhe ata. Opa, mashallah,
që po këllë të zutë, mi brama tini, mi brama që apon e mirë, au jove? Që? Masa dha, masa dha! A je mirë? Mirë, falim të iri të zërë. Sha dole? E ti po qyrë pa qyrë, a? Po qyrë, a? Ma më të zutë, po të qyrë së pa qyrë, se... Qyrë, a se qyrimi e, qështë të qyrë? Po, po, e të qika po qyrë, a ma e të jenë dupë, më të zutë, po qyrë, si të merë një një qyrë, dole në pas moje. A të nërë një fasinë në valisë e të poshtë? Po, bre, a i të temi asheshë. Po, a në kasku njërë, pa? A të më nëcotin që mirë që në mund kasku njërë, pa? Edhe mund ka nërë të tjera atje. Gjanë, me të vetër me mësuzë, a ta bëjnë një pyjtë më në gjanë? Po. Mund ka nërë këta një për më kujtjesë për qita për... Për? Për... Për krem fuzë, më s'pëtë rëdha. Ma... Po, që ashtë për krem. Mund ka nërë nërë për kujtjesë në prapë për që Qaj si nëoni të një punë që ka nëllë, i ka një tri dhe cuba dile. Pa do një me mësusin, qaj që i me mësusin që në po foli, fuz! Ko më në është, a tri dhe di ka aja? Tri dhe di ka, nuk ka të cuba. Tri dhe di ka nëllë. Jo me kënu tri dhe, pa i ka një tri dhe cuba dile. Po dire të tina, dire të zirza, hajnë ma shumë. Psa me mësusin, hajnë? Unë që të kongën që i di, jasë të dire të zirza zë bardha. Oj, fuz, ja përmëri që përthë mu! Hi A e këtë rritë qëpa dire, për dire të zezë a hojnë ma shumë. Pse hojnë? Valla, mësus. Së të zezë, hesë përë atë këtë mësusin. A du hojnë mësusin sa i ka 25 qëpa, zezë a vesh 5 qëpa të përda. A du pra që bukër mësusin. Ka e njësë. Kam gjërim së antëm, ka të rrë shkumbini, kam marrë të fosafat nga Shqipëria vetëm për këtë gjërim të putëm. Oh, no, no, ja, ne, no, speak English. Prit, a kua është kam bërë? A fëtë të kush anglirë më për këllë? Fali, po më flasë Shqipt, lutëm. A? Më kuptom jo dhe? E, qka? U jona. Gjore, që abonim. Ka dole, ka dole, lalë, lalë. Cëlla jeti? E be që abo? Fali, unë jam Lori, kjo është Jehona. Cëlla jeti? E ti, a këtë e dhja? A ki jam mëndi, po akte. Cëlla jeti? Unë jam Lori. Lori. Miro, Miro, Ed. Ti? Jehona, Jehona. Cëlla jurë? Jehona Sopi. Sopi, a teja? Vobe. Hajt, hajt. Pash në regull? Në regull dërë. Falemderit. Pash qep dhe të rrë. Peru pas. Hani, qyri ki punë mre? Mirë, po këshitje, që po galonë, mirë. Mirë, po këshurën këtë malë, 3000 metra nga thurë. E prodhimet e mija, bra, po shiten diçka po më dohet... Tuat jo, Allah, po vjen keve që jo pa shazotis, po shkojnë heq, absolut në, heq. Qfar bën pyetje, bre, nuk... Allah, nuk e di, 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 heq me shkus, po shkojnë heq. Zdi, bili u kara, u kom pritin në diçka ma shumë, po ja, ja, ora, krejt, ora. Pse s'po shqitët, qka u borë? Zdi, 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 li dhe s'kam heq, veç, qa janë ketë tuat qëto u borë, tama, heq. A dhe një të shkojnë, bili kështë njëra, ama s'po ka heq asme, heq. Prodhimet Kosovës, bre, që ka u bomë e kështë? Bre, di, unë që jemë prodhime Kosovë, prodhime eventuare, po pa di, a kur sitën s'shitën, o, ta shumë e zapë në mja e mështëriva, nuk banë, qa s'panë s'va. A po afrohen me i këshyrë, bili? A me këshyrë, këshyrë në borë, po me ble, unë në kom sapin të apër me ble, jo, me këshyrë, ata në të këshyrë në gjithë ditë në gjithë natën për mu njëjtë është. S'po shitën prodhimet? Prodhimet Kosovës, sa ku m'investu une? E di une që ako me bo. Kena me shitë, kolegë, kena me shitë edhe shumë, bile. Mirdita! Kuje, dizajneri jam? Mirdita. A e lullë? Pas pata, jo. Shumë mirë. Qa kemi tre? Na i prodhim tri, ja? Jo mërë qëfar prodhime, më mujtë mi shitë une prodhimet që më kanë metë, plët magazinat më kanë metë. Qfa prodhime? Po ju marrë me ndryshu dizajnin e prodhimeve krejt, dizajnin e vjetës në bagje, po du me ndryshu krejt. Qysh, që të regoj, mi largon krejt teksin shqip që ka ka, po du krejt me largu. Unë e po të japë detajet ti, ma krymë punën për nezër, në s'kom kohë, më duhet me shku. E qysh ve shkru? Shqip, mi hjek krejt shronjat, ma shkru në ingredients. Ingredients. Anglesht, po e vazhdan mazande anglesht. Rabotan ata mashkrun edhe maqedonesht, bugaresht mashkrun, sërbesht, shqip mos male asni shkroni. Do të të qëty... Po, qëty. Mindru krejt. Asni shkroni mos male shqip, krejt tjerat... A u kry? U kry. Ne e zërvi i marë se kam shumë punë. U kry. Drivena. Po s'kena mokë si tu tjera, edhe që tu shka janë. Puna morë, o lotë, që ka lutë.
marret mirë pas. Apo pa lën, ha? A je gjall? Mirë, vandirë. Apo lodhësh? Jo, që po ka lën mirë, me halën e tjetë. Bashk e bom ishi harë, bashk e bom ishi harë. Po shqitë mali ajo? Ludna, ludna, mali po shkanë si halë. Se mëre? Sa në zdi, jesh bu trektia, mre bu trektia, gjithu varë punë që i kesh. Qërë, vesh në këtë njëna, unë ju mjetë prapë pa malë, ka dole këtu të nga dhe një. Qëta, i dhe stafi me eki. A dhe se ko gjithu sashtë, qërë, unë ju mjetë pa malë, ju mjetë. Ishko mirë më furnizua. Unë nuk jem si kërë ata biznismena atjerë, hajtë se paret nesër, hajtë mas nesër. Tjede, të në s'ka, pare pare, të jeshu këmë a vedi. Kam shumë kërkesa. Unë po t'koptaj, bro po t'koptaj. Kam shumë kërkesa, nëse, nëse me dhe diçka, cili. Qëtojnë ata t'jepi paret, ti s'tjep, ajo është t'i diçka, të unë paret i ki kesh me nërë. Se mërë e përshqitit mëllë, qëka u bëkshtë? O zdi, por trektia, ve trektia, që s'te ka dalë. Pak trektia, pak menqëria, pak kopilia, kush e di qka është kjo puni, zotë e dinë. Ue, bimroma, a jesi, që tres hati jëmë të nejtë që tu, ma në fund, erdhë, je kënë këtore që është duhet se këtë do si pula vishin më rana, valoj. Se, me t'ka zullë drejtë, valoj, qa kënën të vre, me t'i vesh t'i i parë dimi e le, ku kënën për qa ishe këtë. Qure ki janë në ti? Big Mama. Besiana po Big, Big Mama? Big Mama. Por në, a dhe valoj, big të këke. Përshëndetje të nderuar, jemi në emision për ekonomi dhe sonde do të lasin për zhvillimin e korupcionit si shkencë. Mësafir kemi ekspertin e mirë njohur, cili bën studime shumë të mirë fillta në fushën e korupcionit. Përshëndetje zotëri. Ju falënderit, ju falënderit, mirë se ju gjeta, unë për ndryshe mua shoqëria më thrasin analizë, disa shkurtimisht më thrasin Liza. Liza, ju falënderit për ftesën. Mirë zotëri Liza, a ka mundësi të na tregoni për shembull si duken njerëzit që bëjnë korrupsionin? Aha, po shikoj, janë disa njerëz të zakonshëm, por nuk kisha thënë se janë të zakonshëm. Janë thjesht disa kanë kravata pak më gjata, disa pak më të shkurta, po kupton? Më pastaj regjistrimin e automjetit e kanë me 3-0, qysh në fillim. Tjera çka kisha ashtu për ata kryesisht janë ata njerëz të cilët diplomojnë gjatë mandatit të tyre zyrtar, apo kupton ajo. Janë ngjajshëm kështu sikur ne, po sjellje si kanë zotri. Po sjellet, shikoj, sjellet pas zgjedhjeve janë katastrofa, kupton, ama para zgjedhjeve sjellet i kanë fenomenale. Defasohet njeriu me sjelljet e tyre para zgjedhjeve, është fjala. Ju falënderit shumë. Ju lutem. Zotri Liza, cilat janë metodat e komunikimit të këtyre njerëzve? Po shiko, metodat i kanë metodat e veta, në këtë rast të ja, si shpeshini këtu janë e disa shenjat komunikacionit, mirë po, ata i përdorin këtu për komunikimin e tyre, kjo ndodhë vetëm në mesin e tyre, pra aty ku bëhet të nderimi e krejt këto, ja, ka mujtë me qenë një rast kështu për shenjat këtu vetë, shenja e komunikacionit, dësa të ikës të ishkon më poshtë për gjitha to, në këtë rast këtu duket se kjo është një shenjë komunikacionit me drejtim të obliguar. Mirë po, në këtë rast të tregon se ai që oferton pra për tenderim duhet të jetë i obliguar të jap diçka, kupton? Duhet të jetë obliguar, më pastaj vjen në shenja tjetër, këtu është 30%. Kjo shenjë tregon dikush që kemi parë ato, që ka pak përpjekje të nalze apo kupton? Mirë, po është vërtet që është e nalze se këtu 30% duhet automatikisht të hiqen nga tenderi dhe të jepen atina që është përqindja për po për tender, po, pa 30% duhet të jap ai i cili pyetet është më përgjegjës aty. Më pastaj kemi këtu një shenjë është e pazakonshme për njerëz, mirë po këtu tregon se i ka mbetur pikë zemër një tender. Pikë zezë. Pikë zezë, pikë zemër, kjo është, lutem. Që se ka marrë tenderin, po? Po, po, lutem, lutem, shumë. Më pastaj këtu kemi një rrugë pa krye, udhë pa krye kjo tregon, mirë po në këtë rast këtu tregon se të ngderi vetë se ka shkuar, mirë po ty të jeshtë mund të konkuru, nëse da, nëse zda. Kusë, ama këtu tregohet, ma herët, përshamë pëse mu lollat atjertë kolegë, da u kuptan, kështu të jeshtë tregohet me shenje. Kjo, kjo shenje e hoteli, tregon pra hoteli në restoranit, lutem këto fillon edhe mbaron të nderi, pra këtu duhet të kitë parasysh, kjo si që i shenje, ku... po lutem duhet të mblidhe në aty, pra dreka, darka, ku ta dihën e këto janë. Më pastaj kemi këtu polis, kjo polis, po jo, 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 kjo s'ka të bëj me korupcionin, kur që mi po këta vetëm i përsjenë, në di shkojnë mas tyre, prapa tyre, kur që gëzdin të shabë bëhet, kur që ish, kjo veç që është të. Kjo tjetra është një apërhup njerëzve. Ata njerëz që janë okolla, që janë shumë interesant, mja përhup, për mos me mujtë mi kuptu këto gjana tjera. Kjo është një shenjë shumë palidhë, ku gjë, një shëgjerë, një ftyrë, adhe veç, me përhupë, kuptan. Pjesa tjetër, këtu kemi një Lop. Kafsh,
kafsh, thjesht lop, ama mirë pa aty përdoret gjoja, i thonë, si gjoja, kupton? E këtu në këtë rast thonë, shiko, është një huj aty, apo kupton, edhe është sikur gjoja, kështu që le atë mos falin, ne çkam procedura pak më e lehtë. Më e lehtë, pra si gjoja është një aty, ekziston. Kjo shenj zdihet kur gjej çka ka te ka, ka u shkurtë deri, qysh ku kush e ka marr çao botë ku po, kur s'ka lidhje, hes absolutisht. E si çihet kjo, automatikisht largohet gjithë prej kësaj, kjo shenj shumë. Kjo më falni se më ka qëllu kjo është e pensionera, mirë po kjo është një analiz tjetër, më falni, maj këta, se që më ka përzime dokumente tjera. Këtu, kjo është një shenjë që të regonë lakes, këthim me dy anë, këta? Jo me njëhet të regjësu, po me dy anë. Do të thonë këtu rëshveti, pra pare që jepën aty, përcindja, po. Po nuk do të shkoj drejt, mirë po du të me shku pak. Dhe për okolla. Me gjithë personin e caktuar. Po, me gjithë njerin e caktuar i cili do të një e patine, ajtë për me jepë këtina. Kutan, të me thonë pak si drelik, shto. E këtu kemi njës, ki e i dinë si shfare, qka? Nuk e keni i dinë. Po edhe kjo është diçka shumë e thjesht, do të thotë, ajtë shefi që është aty për gjegjes, i ka disa kusherit vetë, kështu që nëse e mërë atë ndërë, pra ti duesh pa tjetër mi marrë disa kusherit që në këtë rasion 2, 4, 5, 5 kusherit janë, duhet mi marrë pa tjetër kusherit e shoka, po që apë diunit diçka të afrëm të tina, duhet mi marrë në punë pa tjetër pe ajë. Edhe kjo, qenka, kafeja, kështu kur vjen kjo, kryhen krejt këto, në fond mune me pika një kafe, thonë, se s'ka kur gjithë prej këtyne gjanave tjera. Kjo ishte tjera, ka edhe disa shenja tjera, mirë po besojnë se të ardhëm, do t'i paraqesim edhe ato para jush. Ju falënderit shumë zotë Liza, shpesojmë se korupcionin e kemi zvulluar dhe metodën si po zhvillohet korupcioni dhe do të ndalim nëse nuk zvulluar metoda tjera të komunikimit. Ju rojmë sukses në punë të duaj. Ju falënderit, falënderit shumë përdetje, gëzuar. Po, ma shada me mësusin, vishë po mdroni që mbukur me mësusin, dhe unë të abonë me mësusin, a e mirë? Mirë. A, një me mësusin që mbukur. Lenora, ti që me mësusin e konë zasë e, a ti kërë e konë e vogë, e këtë të rodarë t'i konë? Una, s'moj men. Po s'moj men, si e konë i rodarë, po që ata s'moj men? E, ta shë ndryshu, e më rritë, e male. Lenora, a ta boj me mësusin i pyti, a ta boj në pyti me mësusin? Hajtë regoj t'i mësusin që ka dalim i lilikat për para edhe lilikat që tash. Hajtë me mësusin. Lilikat? Po, për para edhe lilikat që tash. Fa dalimi kanë? Stin me mësusin, kësë gjë, se si ki merë, hejtë të mësimi, fuzë, vejtë të kënë gjithë ditë e gjithë natën, të mu trajnu dhe pasyre, dhe gjohë me mësusin, dalimi është qepse, për para lilikat i kanë sirë, bibat i vogla, tërsa tash, lilikat për në sirën, gripin e shpesve me mësusin, pra që buku, veç vazhdati! O, ku jetë djallë i mirë, a je mirë, që shi, ty për të në gjë, a i djallë mirë, për kënë sa vojnë, sa që ke botit të i thirë të diasporën më këthy kënej, aj, zërotin në rujtë. Pa ti disa njerit ka nemet ka malku të i këtu nësu. Se mërë ashtu? Qysh mërë pse? A ti që me bo më këthy diasporën, a këtu të nërë, kush komi majtë a pa di afgjitë sa ti që s'ilën e për Kosovë? Nese ti s'ki fajnë. Po, dorë ta vetë vetë, a tu ka këthy në një, dhe ishtar, ha ka registru diku një. Pa, dindi ata që ahjeku një bolë letrat e po këthejnë në Kosovëre, për nejse, hajtës, s'ko bolë, hajtë e ka njërë një, hajtë. Mosu që ditë një pëse filluam nga kjo pamje ka që bukur, sepse kjo është krenaria, është margaritari i dritës dhe ekonomisë sonë. Andaj nuk është rastësisht, edhe pëse nuk punan nga njerë, po me gjithat nuk është i vetme që nuk punan. Po, pas jemi për storin për ekonomi, më duhet të theksojmë se së shpejti Kosova me këto biznese që kanë marru një hovë të jarëzakonshëm, do t'i thejtë të gjitha rekordet për kokë banori në shumë shtetet e botës. Ne kemi aqë shumë shkolla dhe universitete private, kurse thuhet se jemi rrosh prej analfabetve. Ne, për një mend gjatë stinës së verës, nuk kemi rregullisht ujë. Por i kemi 100 e më shumë pishina në Kosovë, por se kemi asë një klub të waterpolit. Në vigjilje të vitit 2006, vitit të kampionatit botëror të futbolit në Gjermani, ne kemi aqë shumë stadiume futbolistike sa t'ja japi me qira Gjermanis dhe t'a shpëtoj me fityr. E punët me futbolin ton i kemi katastrofë, e merre me mendë, nuk kemi as kontakt telefoni me FIFA. Kosovën e vogël ka aq shumë bomba dhe benzine sa ka gjithsej Shqipëria, Malizi dhe Macedonia, kurse ne nuk e kemi as një burim të vetëm të naftës.
më zuzhin. Këtë me karmin më kanë bu sokin. Tong! O, tong me më zuzhin. Si jemi më zuzhin? Gjekone gjabone ti, a më duhet a je mirë? Qa mirë. Ani, që mirë me më zuzhin. A mëse ki pak ftaft, jo? Jo, jo, shumë mirë. Ani, me më zuzhin, ani, mos njerë, më nesë me më zuzhin, valaj nuk mundet me të dzeti. A ty po i sa duhet me të dzeti, ka ka la plak, plak ka. A më dënë ti pak me pisë, kitë më ka po me karmin sokin. Mere që dënë ti për vitin e ri, që dënë gjashtë, të mbukaj, pak e pak, opa, mirët, mirët, më tani ti mirët. E, gone, e këso me më zuzhin, a vënë e ty më ta po në e A vënë më t'a bojë ty nga e pytje? Po. Hajde në mëzusit në kështën ty një pytje, shta që këmë pregati tiri, shta që më kondo me nuk e gjithë pytje. Hajde të regojt në mëzusit që ka dalim një minister prej një analfabeti. Hajde për mëzusit? Qësh? Që ka dalim një minister prej një analfabeti me mëzusit, hajde? Këfilo pa, hajde mëzusit? Se di, nuk e di. Par pytje pa lidhje. Jo, me mësu që nuk është pytje pa lidhje kjo. Dalimi është veç të numat e telefonit, se këtë një që me mësu qënë. A të ka që bukur. Vitiri, vitiri, osa bukur, osa bukur, sa lumturi, për hajtë kofë, vitiri, oj mi. Hi, a të ka që bukur me mësu qënë. Që e me më cuzin, a pëse i di, a duhet vesh vesh duhet pak me ljot, me ljot? Trure... Kryt fus, kryt duhet me ljot. Trure, trure. A i ljot, miri? Që më dodhë. E ti po shka me knuta, sa? Po, që ta shë kom rodhë në në dhe pak e përgatim da. Ani, që më bukur me më cuzin, ma qala, ma qala. Miri, hajte tas ti me më cuzin, a bërë më të abon e bytje? A, më cuz, a bërë më së më pengu shumë se janë tu pregatit edhe janë si, si të shpejtësu, të shpejtu. He, që me më cuzin, shkërta, nuk lodhe në shumë me më cuzin? Po. Hajde, shtu me më cuzin. E, qa është dishka, që shkan, bën të klëp, të klëp, të klëp, qa? Nuk e di, nuk e di, më cuz nuk e di. He, fuz, a i është do me thonë, si e fës ju ka shpërti guma e kjerit me më cuzin. E, me cuzin të kishe thonë unë bom, kisha thonë është arryma për nalët se ke ku bom. Jo, fuz, jo, asdo, jo, si e fës ju ka shpërti guma. E tas, miri, atë me të vjetë tas ki tjetërën, e qa është dishka që shkon iuuuun. Hajtë me të vjetë. Me thonë që rryma po vjen shpejt. Jo, fuq, ha, jo, se e pa ta se ka i tjes gomën edhe uskuve. E po s'ka ke respekt. Ja, se kësha dit asë një, kur që kësha dit, jo, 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 jo. Ho, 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 mirë se ju gjeta. O, Populli ma i lumë të rëmbot! O, mirë dita, mirë dita, zëtri Babadimër, mirë se erdhe në Kosovën tonë. Jemi së ardhur në emër të gjithë qytetarve, unë dole t'ju prisim, dole sot vetëm këtu, së zyrtar i lartë i Kosovës, kam dole vetëm pa trupro e pa gjitha, sepse son të zhvitiri, nuk ka kurfar problemi. Më lejoni pra, e kam pregatitur një fjallin. O, lumë Babadimri, s'ke pas nevoj me vdallë me më pritë, se unë e vijë gjithë vetë. O, e di që vini vetëm, po ja, pata dëshirë njërit, kam pregatitur edhe një fjallim e rasi për juve. O, lumë Babadimri, nuk ka nevoj për fjallime, faleminderit, pe ku punon ju? O, një jam zyrtar i lartë. A i qeveris jeni ju? Po, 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 O, zotni, unë e ka marrë mi shpërnda dhurata popullit. A, popullit? Po, edhe nuk kam nevoj për qeveri. Babadimër, a di që shpja bojnë, a? Se neve popullin a ka zgjedhë dhe na vetëm për popull, kështu që kishtë qenë mirë që ato dhurata na jep një neve, ndërsa ne do t'ja shpërndajmë dhuratat popullit tonë të dashur, barrushëm, i cili është shumë i dëgjushëm. O, po vje mirë shumë, ju po doni me ma letë cu punën. T'lutna, t'lutna, Babadimër, t'lutna. Po vjen kesh, Babadimër, nuk pehan këtë fore. A ka mundësi, Babadimri, mi a dhonë dhuratat, disa dhuratat tjera. Pasi ju jeni këtu zyrtarisht. Po mre, po s'prish punë, pse jo, s'prish punë, s'prish punë eqë. E Babadimri ty, Babadimri, jo ti e bej qeverisa, po? Po, jo lutem. E Babadimri ty, një papagall ta jef, urna? E, qka me bërë? Jo, qeveria, a kini zëdhansin?
Kena, kena. Nuk e keni zëllonsin tash, nërëni këtë papagall, edhe këj bëhet zëllonsi qeveris, edhe nuk jam ndryshjan fjallet, ju qka ti thuni papagallit e mësoni me fol, a i fol. Prej nga që këto informata, zotri Babadimri. Që, Babadimri, a keni ju policina, po? Po, mërë kena, e kena policina. Për ta luftu krimin, nuk ka nevoj. Edhe... Supermani i ndihmon shumë policis. Kur ka nevoj për ndihmë madhe, SHPK-ja leta thirë Supermanin. Jenë Supermani i zgjend krejt krimet. Po e kemi policinë. CD-ja. Kërë i këto CD-ja? Jo, nuk janë me muzikë. Këtu krejt estrada për ju këndën playback. Edhe jo, ja jep një estradës CD-ja. Këto CD-ja... As nuk cenë, edhe dokon sigur me këndu live. Ky ka linanën e majtë, kur i afron hajnat afer, ky reagën. Më s'ka dikun të afer. Ja, ja. Mirë, s'faska. Jo, jemi vetëm na. Vetëm edhe ti, Babadimër. Që, të gërshond, një farë në list i kam për një farë Bajramin. A i ka qenë ma herë, nuk është, nuk është ma, nuk është. Aba, këto i kam prej para 2 vjetëve mi kanë dalë në doganë. Aha, okej. Okay. Tu mi kam donë dogon. Një, Babadimër. Një, po, Babadimër. Që një aeroplan, për një, edhe ky për Bajramin, për një farë Bajrami. E këto, kjo nuk është një Babadimrit, këte e kanë dërgu disa meq. Disa shok të ti ja kanë dërgu. Fanderit. Që ky është një farë, aparati. Aparat? Do merë aparat. A fotografu? Jo. Ky, basi ju kosovarët, hani shumë kaqika të pulave, e tash nuk guxoni me ongër kaqika. Jo. E futni çdo lloj vishri, e futni këtu, ky jo bën kaqika të pulave. Edhe mishin e lumës e bën mish të pulës, po. E, që, këte, kjo është për të më kënë, merë. A, jo, këtë s'duhet, të vetëm e kom s'jel me pa të më këja si kanë mu duk armët në të armën. E, ja, edhe një fjallorin sërbërt, shqip sërbërt. Po, pse, Babadimër kjo? Nuk ju duhet më, a? E, tash duhet sërbëve me mësu që është Shqipe, se është gjuzë dyrtare. Kam dëgju se ministria, spitalet, s'kan diploma, dhe këto disa diploma për kuadra, për mjek, për ministrit shëndëcis, kur në Babadimër ja u ka vru. Meri edhe këto vezë. Merë edhe vezët. A, jo ka kaluar ku atyre, Babadimri, jo. Vesa ka qenë pak ma e rëzë. To, vez, Babadimri për lëvizjen vetë vendosja. Meri, to, dhuratat për qeverin. E, meri edhe këto syze janë për Skënderbeun. Këto i ka dërgu vlau i Skënderbeut, atje që është në Tiranë. I ka sjellë për këtë Skënderbeu në Prishtinë. Leti vënon... Po s'ku shqirt kushe, Babadimër, tu? Po ashtu janë ato, ja vënoni Skënderbeut, edhe mos shë asgjët që ka po bëni ju. A, mjaftojnë këto dhurata, a ju përshëndes. Vetë një Babadimër që vije në Kosovë, vjen me tender, se gjithë Babadimrat e botës shkojnë me kërkesa, dhe vetëm ju keni bërë, keni shpalë tender për Babadimra. Tërp! Ditën e mirë! Faleminderit, Babadimër! Urime vit të ri! Faleminderit, urime gjithëve! Zëtët me mësusi ka dole! Ka dole me mësusi, se mësusi ke vish pak... Qa ty tuk mësusi më ljo dhe me një sasi këse më ka nalë kështu... Qa bone me mësusi, a u ljo dhe? Mësus që po bënd t'i këto? Po punoj me mësusi mu më ka nërën këtë për gjecë të për garderobë, për shminka, për këtë më ka nërën mu këtu për gjecë. Që mësus ti me dy roga?
A ka në shkollë edhe këtu, a? Pa, me mësusin ati në shkollë ditën, pa atjes përmarën pare, këtu natën përmarën pare, duhet me kalu. Pa, këto dëshë mësusin ti veç pak, hëllët, sa zëmë karat me, kër jekon e vokën në shkollë, gjithë kështë atë huni ke majtë. Musë kjak me mësusin, hajtë do me të apo një pyti me mësusin kështët. A, për të pëlqenë të dy roga, a? A, sa është me mësusin, gëmre, ti mësusin kënjena që pa thatë, fushtë, musë më të rëdha, musë më vetë mund jetë shanë, unë duhet me të vetë ty. Hajtë me mësusin kësisoj. Nëse është një mal, jënë 10 ari me dru. Edhe shkojnë 5 veta edhe për një orë i pejnë krejtë ato druhe. A kuptove? Po. Kanë zonë ta është i mësusin nëse i nejti i venë që është 10 ari, po ta shkojnë 10 veta. Për sa ku i prejtë ato druhe? Për qësoj, mësus. Jo, me mësusin ka bim e ki. Ato i fusë kanë qa me prejtë se i kanë prejtë ata tjetë fusë. Në komë o druhe. Hajtë në, hajtë. Besa ka dole, mësë dokonë, do të me dëgju mësusin, se të mësusin do të me zbonë. Mësusin zani, hajtë, ma bonë. Ka dole, mësusin s'ka, këtu viti rinja, është viti rinja, që në ka shetë ma erë, mësusin dhe për viti rinja. Ka me zhirun poshtë, ma bonë, apë. Grejs, do të me dëgju mësusin. Dëgju mësusin. Grejsa, po shkojnë me pyqen, e? E? E bora, të vratë më bukur. Dëgjo, pyqen e bora, është si sojë. Qka i lidh ministrat me deputetet? Hadi me mësusin, e par du të në analizua. Hadi, qka i lidh? S'pe di, bremë sotë. S'te me mësusin. Boja, mos ka s'fus! Mos ka s'fus kërë mësusin. Që boja, se boja? Boja, se edhe ministrave, edhe deputetet i ka dojnë boja me mësusin, që në bukë. Mos ka s'fus! Mos ka s'fus! Ok, tjetë ma pytje? Pytja tjetër me mësusin, në që i kom përmullu, unë pas natën i vitit rrit. Urimi viti ri, parimi dhe e atë këtë që në kapë pasë, zotë i me mësusin, dhe pasë atë që e më da uru viti ri. E, po shkojnë atë asë me pyqin, e? Dita. E rrëdhë, s'fosh. E rrëdhë, s'fosh. Po shumë, s'ka, s'fosh, më s'u të rrëdhë. E, kështu, e pyqin atë jetër, asë si suaj. Tërkojt të mësusin kur ka qenë sala e parlamentit, më e menqura, më e urka dhe më e harmonizuara mes viti. Hajde? Dhe di asë këto. Shte, me mësusin, s'ki një me kryesh. Kjo ka qenë prasala me mequra, me urta dhe me harmonizuara me zveti, kur deputetet ka gjenë një përshëvjetor me mësusin të bukur.